femër dinamike. Ajo është shumë lady, është shumë e veçantë. Ajo, përveç është shumë lady, është shumë e veçantë, i thot vetit, kiss kiss baby, apo hasta la vista. E ftojmë hasta la vista në skenë. Përshëndetje. Paja nuk se së kjo. Me qenë se ne erdhen të hotel Bonita, e thash venosa me këte bashkunusën e grupit, pa? Edhe mojmë edhe i bodyguard me vete, se thash... Se pa ju kërsno kush, ha? Po kujdit, paparat s'ka plot, e thash venosa me ba pak plajsh. Po së thash, s'pa e bajt e bregu i detit, po e bajt këtu, në pishinat e hotel Bonita. Oh. Ka orarin e gjumit. Sa po ka pi gjumësht? Pa? Edhe... E ndjekim. Me batanie, ma? Pa. Tradita shqiptarit e vjetër. Po ku i ke domatet apo patligjona që jote në Kosova? Ma vonë, patligjonim ka orar. Okej. Okay. E... atë... Donja stik... No, no, kemi shezlonin, lutem. Kastramit të zushtë. Jo, urdron. Li... Pit faksin tim se ajdo kastramit. A, thu, mos. Me shpes dikës mrena. I 100-0 faksi. Si bo faksi? Si bën aman? Un po shtrimi, he? Aha. Vetëm me nderët jo nga kamera. Po më shio ka pak në fakt ky plazhi. Edhe që nga mirë. Po shof se edhe rrezet që njën shumë të mira. Por... Vërtet, vërtet shumë bukur që nga ky hotel Bonita. Mos harroni ta frekuentoni ose të vini ta shijoni. Çka ti bëni? Ta frekuentojnë dhe ta shiojnë. Okay. Hotel Bonitën. Mos, e ka pa legjenin e TikTokut, pupa show. Pas ka ardhë për të bëhë plashtu, veni bukur, kjo thot s'kom lek. Ta ti bëjë surpriz. Legjeni TikTokut. Po unë e di që pshurrin burrat në kam, jo gratë. E di veti, gratë para. E po burrat para. Lagu, ha, pa të shpullë dhe që unë grau këtu. Ashtu, jela sytë me sklepa? Ja. Me gjëra. Kape këti gjonsën. Qa do i bësh rrugës? Nga disë unë, rrugës. Të dhambi? E në më kuq fare. A të kuq? A kuq apo s'kuq? U kuq. Faksi! Si bë faksi? A me kastravicin, me piper, spes diks. Faksi. Qek të të shpifje? Maroj? A ishi dy apo tre se s'po marvesh? Pa e kishim bodyguard atë. Bodyguardi bëj gjiro. Bodyguardi, boni kitchen, këtë bërë qukë i sytë. Pa bra. Mu më erdhi shumë bukur. Më erdhi shumë bukur se ju jeni, kshu jeni realitet dhe jetën e përditshme kshu jeni. Nuk është se ju vini me skenar ose me aktrim. Me aktrim, po unë sa kam parë, ai sa kam koçiduar, ju jeni ashtu jeni edhe jetën e përditshme.
M'pëlqen, si jeni original. Kështu bravo. Kështu bëni një tjetër përditshme ju. Wow. Faleminderit. Po. Bravo, bravo. Po gjithmonë tregohemi domethënë momental dhe gjithçka të freskët sepse pjesa ja, kur... e freskët ai ajo larja aty që është shumë e freskët. Sidomos shpulla ke faqja, ka punë mua me gjëra rrugës. Kjo do jetë larja aty së vitit 2021. Me qenë se e bëm këtu. Si e bëm këtu, qa bëm këtu? Nuk u futem do të aty, e bëm këtu jashtë. Unë fakt prita se ti the do atë bëj plajë atje, unë prita të bëje plajë, po ti ule këtu. Ka halu atë po dola në shezlon. Po jo plajën, nuk e bëre, në ujë. Jo po, nuk e dish as vetë, unë thash, mbas një pushimi të kost të lirë aty, thash mendova të ngrihem dhe të futem atje, po pa dashje erdhi nga lartë. Me gjitha të unë them merdhët original, bukur, edhe për mua një po. Shumë falënderit. Trujtë zoti, shnede ku vetë. I, hajde ju li bukur, vazhdojmë pak. Ti jemi sinqertë, në fakt nuk është se kam dëshirë të lëndoj njëri. Mos me dha asë një loj emocioni pjesa që luajtet. Ti jemi sinqertë. Gjithsesi, unë po të më jepi pak emocion, dhe të ahidhje partnerin aty tani, ti. Me gjithçka. Ti po se bëre po ndime se ke. Hidhe ulja batanien, po. Majçik. A shude. Ni. Se di? Ni, di. Tashi breks kemi me vjetën e. Ky do vi kështu si me gjëra. Osh lezioni vjetër, di notin. Me bo me fut mrena mu s'dal mo. Se më rënën dhe tutat edhe kështu. Qarë për e kështu të bishti tani për shpi juve? E di si e po qarë shmu? Si fakë sigur edukohet. Më vjen shumë gjuna për zotin zë të to. Unë e shijova biles për kundra zi. Je shumë mjë. Ja, dhe që ti bjen për tani po. Unë e shijova vërtin. Unë jam njëllë. Unë kam derin që kjo njofë edhe jashtë. Bile shpeshere konsultohme dhe me njerës të mirë. Se di, unë ndoshta në realitet. Pushoni mo. Po, pushoni që asë ndoshta. Unë ndoshta në realitet do ju ndaja. Besoj se... Rallës tjetër. Do kamë dhe akordimin e antarëve të juris, sepse unë do japë një po se është pa diskutushme poja ime. Por kam qefta shopupën vetë, se nuk e bi... ndoshta e gjej pupën më ndryshe vetëm. Për i da tje ekzemplarë dhe kështu në rrugë... Jo, unë nuk higi për këni, nuk higi për këni nga erda, pa bujër si fakë si këtë shkune tjerë. Hajti herë. Shkune që këtë hecë. Rrrr, ha, me pika. Herën tjetër, kjo nuk do futet zhytë, me dëshirë, po do ta ketë me dhunë. Me dhunë, jemi përpo... E, si të jena ke mali, lali, s'kemi ujmo, kom shku. Are, majmi të faksin kjo mua. Po, shkuni që kësi qeni, shkuni që jena lagë e dushi bashkë. Ama shkuni. Me ke e lagë e dushi? Kuk e dushi në sytë njerëzve shkunës. Me ke? Shkunës e ti u dhe për... Unë u dha me qefë sepse e shiova vërtet vetë. Edhe pse është kryetarja jurisë, unë i falenderoj qëtë gjithë njerëzit dhe pjesëmarrësit. Nuk e di, ndoshta, me vërtet nuk e kisha vendosur për të futur, por që e bëra vërtet surprizë këtë. Faleminderit shumë respekt, ke katër bar. Pupa, ka vënë ki senatoriumi, hajde merr pajën. Ju urë zotë. Merrate me vete.